kre veprat e Shakespeare-it është faqja që do të ketë premierën të javë dhe do të ketë premierën ditën e shtunë 13 korrik për ta vazhduar më tej shfaqjen në tetor. Nuk e di pse e kanë menduar të tillë, po let na sqaroj më tepër këtë gjë, ajo që neve përzgjodhëm për ta patur edhe si personazh në këtë pjesë të parë të emisionit, aktoren Ermira Hysaj. Mirë se vjen. Mirë se të gjeta. Kënaqësi. Dhe faleminderit që u shkëputë nga provat që kemi marrë vesh që zgjasin 8 orë, 10 orë. Kaq shumë. Shumë, punojmë shumë. Do i gjeja pa tjetër kohën që të vija këtu, është gjithmonë kënaqësi të jesh pranë teje. A, faleminderit. E bëra dhe qofën. Tani e cim të që bënashtë të mbajtë. Te biseda. Një regjizor dhe një emër i madhë që vjen për këtë shfaqe. Ivica Buljan. Realisht, momentin që ne na u artikulua ky emër, unë nuk e njihja, se sigurisht ne nuk mund të njohim gjithë regjizorët e botës me famë ndërkombëtare. Pastaj, pasi konstatuam si vin, u bën audicione, aktorët që vinin, dua të marrë dhe unë pjesë në audicion, dua dhe unë, është fat shumë i madhë që ka ardhur në Shqipëri, është fat shumë i madhë për Shqipërinë, jo vetëm ne si aktorë. E gjithë puna, ne e trajtojmë si një formë workshopi. E gjitha është eksperiencë, çdo ditë është ndryshe. Madje dhe mizanskenat që ne punojmë janë gati të ndryshme çdo ditë. Është një punë shumë e bukur. Të shoh domethënë që edhe ke e vlerëson shumë patjetër edhe faktin që je përzgjedhur, shkove me vetbesim që do të fitoj patjetër. Në audicione, doje ta kishe? Në fakt, unë kur shkova, nuk është se... Unë isha akoma në shfaqje me Salomen, dhe isha deri diku e lodhur, doja... Kisha pak nevoj që unë të merja frym. Me gjithë ato, kur mora vesh çfarë shfaqje ishte, dhe çfarë regjizori ishte, thash... Duhet jem aty. Së bashku me, do mund ta... Kjo është një dalje e parë, që po bën edhe që po prezentohet shfaqja, kështu që edhe kastin e këto vlen ti prezentojnë. Ne jemi akoma në proces provash, është një kast shumë i mirë aktorës, janë aktorët të njohur për publikun shqiptar, bëhet fjalë për Jul Cezarin që luhet në rolin e Romir Zalës, kemi Ervin Bejlerin, Gentian Zenelaj, Amos Muizaria, Alfred Trebicka, Adriana Tolka, Ilirda Bejleri, janë dhe shumë aktor, Endriçela, ja kemi dhe posteri, më ndimon posteri, Klejdi Lejtaj, Mateo Dervishaj, edhe Ermira Hysaj. Në pozicioni, do në roli që do të kesh ti në këtë shfaqje? Unë jam në rolin e Kalpunjës, e cila është gruaja Jul Cezarit, është një rol që jam nga këto madama, nuk mundan këto rolet stoike, duhet jenë... Nuk e ti se, në më tonë edhe të shkojnë, dhe ashtu... Me sa duket, i them tim shoqi në shpi, po kam gjak mbretëror, të s'të bëj, unë ja këto role më bjen. Pa i thot, dhe i shkreti unë, të... Tani, s'të bëjmë. Po, është një rol që nuk është trajtuar thjesht kjo gruaja e parë. është trajtuar goxha këndshëm, do me thënë, në shfaqen që jemi duke punuar, e cila del më 13 korrik në orën 9 në teatrin eksperimental Kujtim Spa i Voglit, ta cilësojmë pak këtë gjë. Këtë të shtunë, në? Këtë të shtunë do tjetë një nga eventet e krye qytetit. Dhe më të regove dhe e thashe dhe unë në hapi që do tjetë të shtunë premjera për të vazhduar pastaj në tetor. Për të vazhduar pastaj në tetor. Me gjitha të, këtë hapje ne kemi diçka krejt ndryshe. Nuk do e bëjmë si që jemi mësuar në gjdo shfaqe brënda në teatr, ne do e bëjmë tek sheshi teatrit. Tek pjesa e brëndshme që... Tek pjesa e brëndshme, po tek pjesa e gjitha e brëndshme, duke filluar me brënda në pishin, duke filluar me një pjesë e lulishte, se është me pem, tek një pjesë e sheshi të afër bashkis, do me thënë, e gjitha jo zonë do bëhet vetëm shfaqa jonë. Është pak frikë, ne nuk e dim se si do reagojnë spektatorët që do vinë me karike në ndjekin në gjdo skenë. A, se duhet lëvizin spektatorët për ndjekin në gjdo skenë? Po, pa tjetër se ne do lëvizim. Jo, më ndoha mos do kryojë tani ndo një mënyrë dhe e vendosi së tyre që arrin të shikoj të gjitha këto situata. Jo, ata do në ndjekin, do kemi një ciceronë. Me thënë, është diçka krejt në ndryshet. Shohim, edhe spektatori vetë ka detyrat e ti si që kemi në detyrat ona. Po shumë interesante edhe që në këtë koncept, do më ndonë. Është interesante, ne të thash dhe procesi punës është shumë i bukur. Ne kemi quajtur tamam workshop të mirë fillt, jemi çdo ditë ndryshe.
ka skenë, ka muzikë, ka kërcime, ka hip-hop, ka luftë, ka dashuri, ka çdo gjë. Prandaj edhe ti dukesh pak të dobësuar nga era e fundit që isha në studio. I ka humbur një 3-4 kile, mos më gabof syri. Mirë, nuk të gabon, nuk më gabon. Unë ke filluar dhe ta marrësh veten nga gjitha, domethënë, ka detyrimet mësore, lindje, gjitha këto dhe përshtatesh tani tamam për rolin. Faleminderit. Ëh? Jo, e kam edhe si pyetje domethënë që e kishe këtë nevojë për skenën, për rolin, gjitha këto? Nevojë patjetër, çdo femër ka nevojë që të ndjehet mirë dhe sa më elegante. Edhe këto pasaj mbret reshat, këto role duhet i kenë. Se kamuflohet me veshje, se ato janë me këshu me nga këto korset që shtrëngojnë dhe kamuflohet me veshje, po e rëndësishme që ti të ndjehesh mirë vetë. Ti ke hyrë brënda këti roli, sa të vështire kishe, daljen direkt nga domethënë pjesëmarrjet e Salome. Nuk është se është rol shumë i vështirë, po me gjitha të e gjithë, ne jemi të gjithë personazhet, nuk është se unë kam vetëm detyrën e kalpurnjës. Ne futemi dhe në skenat të tjera. Bëjmë dhe gjërat të tjera. Të tipit bëjmë kërcime, jemi pjesë e mizanskenës të aktorve të tjerë. Nuk është rol wow, nuk është si Salomeja që po shohim aty. Por është një rol mjaft interesant. Unë me kolegun Romir Zalla, që unë e kam bashkëshort, sigurisht që a i do kishte një grua të gjatë, si që shvetë. Po flasë veçanërisht për të, sepse me atë e kam drejt për drejt skenën. Është partner mjaft ndihmus, se më duhet të gjej fjallën e saktë. Mbështetës. Është mbështetës të ndimon, kemi dhe skenë dhune deri diku. Unë e godasta të, ndaj të thashë që nuk jam vetëm ajo stoikja e para e vëndit, kemi dhe marrëdhënie të çuditshme, e ra pak Romirin e madh, Romir Cezarin, po pas çdo skene Romir të vrava, më falë, më vjen keq, po që të bëjmë? Ne do puna, në vërjër të punës. Amos i për shumbull, Amos mu i Zaria, unë e kam pasur në shkollë, në Akademinë e Arteve, kemi qënë një kursë, dhe personajë im ka një ndër kret të veçant, që në momentin kër unë e artikuloj, të gjithë personajët pasqyrojnë atë që unë them. Dhe miku im dhe kolegu në këtë rast, Amos, mu i Zaria, i thot i vicës, ama, vetë merit mos i jep dhe tyrt nga godas. Se është të mershme i bëngjërat shumë realisht. Edhe sa i afrosha s'ken, Amos i afu se vrabit. Nësa Romir i risto ikë si që i duhet. Ta da një takonte, po, e mbante. Po, ti nuk e kurse e pak dorën me gjeni në prova. Këni unë jam profesioniste, që të bëjë? Po, ta leje për premjera. Bëjë shaka, kështë në kuadrin e shakas. Për mua është eksperiencë shumë e këndshme. Realisht është eksperiencë shumë e këndshme. Është krejt ndryshe. Nuk është nga këta regjizorët apo nga këto shfaqet që ne jemi mësuar, është aktori që del në skenë, thot batutat e ti dhe spektatori e gjonë. është krejt ndryshe. Këtu aktori është si një instrument që lëviz gjatë gjithë kohës, artikulon me fjalë, vepron me trup, me ndjesira, du me të... është... Asun vetë nuk di ku do shkojmë deri në fund të kësaj jave, deri në 13 korrik. As neve që do vi me karrige në dorë, që do duhet lëvizin. Asun... Për ta provuar. Por, duke qënë se është vetëm një natë, duhet nëzituar shumë për ato, biletat e famshme. Për rezervime, për të mos u humbur. Sepse realisht është bum. Ivica Bulja në Tiranë, Jul Cezar në Tiranë, një shfaqje Shakespeare në Tiranë, aktor shumë të mirë të teatrit shqiptar në Tiranë, nuk po flasë për vete. Për të gjithë. E heqë meri për aktorët e tjerë. Shtu që për mua është një gjarje. Që nuk duhet humbur këtë të shtunë në teatrin eksperimental në orën? Zakonisht në orën 21.00. Në orën 21. A, është pak më vonë. Është vapë, është në ambient jashtë. Na duhet që tjetë totalisht natë që të luaj me ndryqim, muzik, akustika dhe gjithë që tjetër. E qartë. Më thoshe pak më parë që kur do shkoje për audicionet, për fazën e audicioneve për këtë shfaqje, ti sa po ishe ndërkohë në rolin, tek Salomeja, po që ishe pak e lodhur. Ka një fundi sezonit, si të gjenë edhe me plane pasaj me dëshira, në basin baroj kjo është tunë. Në për verën, për shlodhje, me fmijët. Kam për shtypje, nuk do kem shumë ko për të shlodhur. Sem? Që do të thotë, zemra ime, që do të thotë,
Ne do rikthemi direkt në shtator tetor me Salomen dhe me Jul Cezar. Jul Cezar është si pa ezauruar fare që do të thotë kemi... Vetëm kjo është unë. Është vetëm kjo është unë, është premier ekskluzive. Dhe unë, direkt me 20 gusht, filloj projekt tjetër në teatr, që jam prap rol kryesor, dhe që nuk po e them, sepse besoj ne do takohemi sërish. Po edhe neve, ashtë do të fillojmë të neve punë. Shtu që nuk e besoj se kam shumë kohë për të shlodhur. Po të paktën një muaj, po dhe mi fundi korriku deri në 20 gusht, se ata të dy të duan. Duan plazh. Ato po i thoja kolegve, lë vajzën me flok të shkurtra në shtëpi, në darkë e gjej me flok të gjata. Ai shumë kohë kalon. Ja, ku janë dy kolapuça dhe tu. Po tani kuptoj edhe pse ke dashur ti vësh, do më dhe të dyja lindje, do më t'i kesh aty, fmirë. I kam gjëndje. Gjëndje që të pasaj me kokë, me vrullë të fillosh. Po i kam shumë të mirë. Do me thënë... Fati, zoti, natyra, genetika, po nuk di unë se qëfar, është treguar shumë bujare me mua, sepse unë kam fëmi shumë të mbarë. Mos mi merë një nësysh... Ja, okja, marsha lajtë, të gjitha, ta. Janë fëmi shumë të mbarë, janë të qetë, janë me regula. Po me regula, i kemë suar ti? Po mi e një. Ti edhe kush kujdeset, më kush kujdeset, kur i kanë ti? Unë kam dim shumë të madhe, tim shoqë pa tjetër. Edhe a i punon, po në hapsirën e ti, kur është në shtëpi, është 100% në shtëpi, kam maman e tim shoqi, që momentin kër ne nuk jemi, është gjatë gjithë kohës me fëmijët, kështu që kam dima. Tani ti edhe gjatë saj periudhe ke vijuar profesionin tënë të dytë si dentiste? Është pashmangshme talë profesionin e dytë si dentiste. Do thua shku e gjenë kohën. Ashtu. Kur dynjaja ikim për të ngrën buka apo për të fjetur gjumë, unë shkoj për të punuar. Ti vazhdojnë të dyja? Po. Mirë mbash? Mos ma thua sikur për dhe luft. Po punoj. Mbahem. E kam thënë dhe e tjetër, është mikromotori brëndshëm që unë më bënd të funksionojnë, ndryshe nuk të ri, nuk ri dot, do me thënë edhe këtu ja, po vlojta nga brënda. Nuk jam suar të mos kem pauza, që do të thotë, kur isha në Akademinë e Arteve, direkt fillova fakultetin tjetër, kam qënë gjatë gjithë kohës në teatër, u bëm fmit në teatër, në klinik, do me thënë jeta ime nuk ka pasur pauza. Po, marrëdhënia tani me bashkëshortin, kur rini bashkë, kur... Të gjithëve na mbledh shtëpia. Po, kur pra? Në shtëpi. Për ty cili është sekreti i mbajtjes së marrëdhënies gjallë, ndezur, frymës familjare të mirë? Kur bëhesh familjare, janë probleme të tjera. Ti duhet t'i dish vetë, edhe pse ka probleme të tjera. Me gjitha të kam përshtypjen toleranca, respekti, dëshira për të qënë bashkë, sigurisht dashuria, mos të temë këto gjërat komune, që mund t'i thotë kushdo i ullur në këtë karike, dashuria, respekti, por realisht janë shumë të forta. Toleranca duhet të këmgullë shumë të toleranca, duhet t'je shumë tolerancë. Dhe nëse se cili nga partnerët bënd detyrat që ka për të bërë, është shumë mirë. Kjo është shumë mirë. Sepse nëse nëna duhet bëj dhe rolin e babajt, apo babaja në sjeltas, mund të kryoj konflikt. Se cili të bëj detyra që ka. Mami, mamin, babaj, baban, nëna, nënën, dhe kështu me radhë, gjëja funksionon shumë mirë. Kjo që ishte fjalia e fundit e Ermirës në fakt, do tjetë edhe fillimi për bisedën që do të kemi me panelin ku do të nga bashkojnë edhe shumë miqë të tjerë. Në pas publicitetit në pjesën e ditë.